Një grup kriminali përbër nga 5 persona që dushot se si kanë tjegur 4 makina dhe vjedhur 6 banesë është goditur nga policia në vaun e dejes. Në pranga kanë rënd 3 prejantarve të grupit kriminal, ndërsa 2 të tjerë janë në kërkim. Në njëftimin zyrtar, policia bënë me dje se si rezultati një punet mirë filt hetimore të kryer intensivisht nga shërbimet e komisariatit të policisë vaun e dejes, me qëllim zbardin e disa në kriminale që përfshin djegjen e disa automjetave dhe vjedhjen e shumave të parave dhe sendeve personale në 6 Albanesa në Vau e Dejes dhe në Shkodër, të kryera gjatë vitit të fundit, është organizuar dhe finalizuar operacioni policori ku duar, polinomi. Në kuadrë të operacionit u në pranga shtetasit me inicialet RG 26 vjeq dhe shtetasit me inicialet GD 24 vjeq, të dy me dëtyru ushtarë në repartin e këmsorve banuës në Vaudejës, si dhe shtetasit me inicialet FJ 34 vjeq banuës në Shkodër. Gjithashtu u identifikuan dhe u shpallën në kërkim shtetasit me inicialet A në no 24 vjeq dhe shtetasit me inicialet KD 24 vjeq të dy banuës të Shkodër. Gajtimet e rezultoj se këta shtetas të organizuar si grup, dy se kanë kryer këtë nxarje kriminale. Gajtime Ahmet rezultoi se këta shtetas të organizuar si grup dyshuat se kanë kryer këtë ngjarje kriminale. Më datë 18 nëntor 2022 kanë djegur tre automjete në një servis automjetesh, ndërsa në datë 10 janar 2023 kanë djegur një automjet në fshatin Kaç. Gjatë periudës, shtator në torë 2023 kanë vjedhur shumë aparash dhe sende personale në Gjash Banesa, në Vaun e Dejes dhe në Shkodër, Në cilësin e provës materiale është sekuestruar një automje që dyshot se është përdorur nga këta shtetas për të shkuar në vendjarje. Vion intensivisht puna për kapjen e dy shtetasve të shpaldur në kërkim si dhe në bashkëpunim me prokurorinë e Shkodrës, po kryen hetimet për të zbardhur dhe provuar ligjërisht ngjarje të tjera kriminale kundër pronës dhe pasurisë që mund të kenë kryer këta shtetas. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdikcionit të përgjithshëm Shkodër për veprimet më mëtejshme.